Horoskopit ditor data 30 qershor 2024 ju njohim me parashikimin astrologjik të yjeve për 12 qenë zodiakale, më pas do të keni edhe horoskopin mujor. Shenja e parë zodiakale është Dashi. Kjo do të jetë një kohë e rrezikshme për të marrë çështje të mëdha përsipër. Ruani burimet në vend që t'i shpenzoni në një ekspeditë të lojrave të fatit. Ndoshta duhet kurseni në këto momente dhe të mos abuzoni me të ardhurat tuaja familjare. Demi, ju nuk do të jeni në gjendje të flisni me arsye para një të afërmi kokëfort, njeriu juaj i dashur do të bëjë atë që do dhe nëse rezultatet do të jenë katastrofike. Është kokëfort. Binjakët, ndjekja e një argumenti mbi mediat sociale do të jetë një humbje kohe tepër e vlefshme, në vend që të rifreskoni shfrytuesit tuaj çdo 5 sekonda për të parë nëse dikush po ju përgjigjet, do të jetë më mirë të jeni i shetë dhe të shikoni trajektorin e rrugës tuaj. Vijojmë me gaforen. Argumenta të rreth parave do të dëmtojë një miqësi, jeni të lodhur nga dëgjimi i ankesave nga një i dashur për financat, dhe pse keni detyrime të ngjashme, bëni kujdes. Luani, zemra dhe koka juaj do të jenë në konflikt. Zakonisht ju udhëhiqeni nga emocionet dhe kjo do të jetë një situatë e ndryshme. Faktet janë të pakundërshtueshme dhe duhet bëni kujdes. Virgjëresha, puna në errësirë do të lodhi nervat tuaja, ju jeni të lodhur duke i lejuar të tjerët të marrin të gjitha meritat për zellin tuaj dhe vëmendjet apo dhe për çështjet e detajuara. Peshorja, një ëndër e dëshiruar po humbet shkëlqimin e saj, qëndroni të gatshëm për të vendosur një qëllim të ri. Kjo nuk do të thotë që të ecni shpejt si një ciklist, kjo thjesht do të thotë se jeni duke evoluar më shpejt se pritej. E kështu e ngjashme do të jetë për akrepin sepse njerëzit kanë për të keq interpretuar fjalët tuaja duke u mbrojtur, kështu që duhet të ofroni një ndjesi të sinqert për njerëzit që ju kanë ofenduar. Shigjetari, ju dëshiroj që të keni eksperime në botët tuaja profesionale, por duhet bëni shumë kujdes me paratë dhe me personat që do të keni pranë përgjatë këtyre eksperimeve. Bricjapi, paratë nga një trashëgimi, zgjedhje ligjore ose rimbursim detyrimi do të vonohen, kështu që ju duhet të gjeni një mënyrë tjetër për të paguar diçka që po prisni dhe është shumë e rëndësishme. Ujori, partneri i biznesit ose partneri juaj romantik po përpiqet ju bëjë me faj, mos bëni karemin tuaj dhe do të jeni katil i vetes tuaj. Bëni kujdes me qëndrimet që mbani. Peshqit, e 12-ta zodiakale. Mos kritikoni veten për mos marrjen e një qëllimi shëndetësor, vetëm duhet bëni kujdes për veten tuaj dhe për qëllimet që keni. Shfrutoni si një mundësi qetësinë tuaj për të bërë i zoti vetes. Keni më shumë shpresë te vetja juaj.